Mëngjezi i datës 21 tetor përkon me përfundimin zyrtar të procesit të regjistrimit të popullsisë dhe banesave në të gjithë Shqipërinë. Por tre javë rreth 15000 regjistruar zyrtar të trajnuar nga Instat grumbulluan të dhëna der për regjistrimin e shqiptarëve. Procesi i njohur ndryshe si Census 2011 filloi në datën 1 të këtij muaji dhe zgjati 3 javë, duke shënuar përfundimin e fazës së parë të këtij procesi. Pas kësaj faze do të vijojë më tej hedhja e të dhënave të mbledhura në databasin e dizenjuar nga Instat. Regjistrimi parashikon të tregoj numrin e personave të cilët banojnë në teritorin vëndas dhe kushtet social-ekonomike. Të dhëndat e censusi do të ndimojnë autoritetet përgjejse të planifikojnë mi baza reale dhe të hartojnë politika për nevojat konkrete në fushat ndryshme, si shëndetsia, edukimi, punësimi apo infrastruktura. Ligi për censusin garanton mbrojtjen e të dhënave dhe konfidencialitetin e të dhënave personale. Si pas institutit për logaritas, i gjithë informacioni mbledru nga anketuesit është konfidencial dhe do shërbej vetëm për të nxjerrë të dhënat zyrtare dhe statistikat e censusit. I gjithë procesi kushtoi 14 milion euro. Ndërkohë, gjatë komunikimeve publike në këto 3 javë, Instat ka bërë të ditur se procesi po ecën normalisht në të gjithë territorin, por ky proces ka asur në kundërshtime të ashpra të aktorëve të ndryshëm të shoqërisë në vend. Pika më e rëndë e tij ka qenë përfshira në pyetësor, etnisë dhe fesë.